Përgjimi i bisedës në mes të drejtorit të gjimnazit Skënderbeu në Preshev, Nader Sadiku, dhe inspektorit të arsimit në Preshev, Kujtim Sadriu, i cili është shpërndar para disa ditësh në për disa portale elektronike, ka qenë një akt antiligjor dhe i pacip nga personi në fjalë. Ky përgjim dënohet sipas ligjit me burgim. E drejtori Sadiku për Radio Televizionin Preshev ka potencuar se procedura ndaj përgjimit nga ana e inspektorit të arsimit është denoncuar ditën e sotme në organet kompetente. Me ke qardje për jap ke deklarat, se ne para dy ditve e morëm procesin e kontrolës gjimnazit që është bën nga ana ministrisë, nga komisioni, dhe në këtë gzim që shkolla u vlerësu me notë 3-40 mesetare, ndodhi ky eksces me një njeri të pa përgjegjshëm, i cili është duke lujtë rolin e inspektorit arsimit komunë e Preshevës, që është ndu nga organi i përkoshëm, gjësisht nga kryeshefi administratës, i cili këtë punë ka bërë me urdhën të kryetarit të komunës, gjësisht kryetarit të organit të përkoshëm, dhe deklarata ime është se ky njeri i cili ka keshpërdor detyrën, duhet të përgjigjet për këtë veprim, për arsye se si pas kodit njënit 143, personi zyrtar, nëse ban incizimin dhe atë incizim e jep në opinion pa pëlqimin e pjesëmarrësit të incizimit, atëherë dënohet me 6 deri në 5 vite burgim. Kjo, cilën e ka incizuaj, faktikisht për mua nuk është asgjë, për atë se ai ka paralajmëru që do të vijë në vizit në gjimnazin Skënderbeu, të cilën njerë unë nuk kam dash të pranoj, për atë se opinioni e ka të njohur se ne gjithë drejtorat e komunës Preshevës, pos drejtorit të shkollës fillore Abdulla Krashnica nga Furit, drejtoreshës së Migjenit dhe drejtoreshës së Vukaragjiqit, që nuk e kanë nënshkruar kërkesën për revidim vendimit nga ana ministrisë, gjithë drejtorët që janë në komunë kanë shkruar. Dhe për fat mirë, ministria para 3 ditëve në të hënë, jesish inspektori kryesor i arsimit, ka çu shkres Kuvendin Komunal që personi në fjalë, nëse nuk i plotëson kushtet, që nuk i ka plotësu, se personi në fjalë është një manipulus, ka të kryer me 4 vite fakultetin e Zukurliqit gjuhën sërbe, asë një ditë provoj punë në arsim se ka, asë një licencë, nuk e ka licencë në arsimit, asë të administratës, dhe për këta arsye i s'ka mund të kryi këtë punë. Por ne, duke u konsultu me inspektor të rebuptikan, mërëm vendim që ta pranojnë, por proceset e ti kontestojnë. A i kem vizitu, i mërë dokumentacionin ankesën e personit që është anku për lëndën e gjuhës Shqipe, konstatoj se kuadrët cilët janë marë për gjuhë Shqipe në gjimnaz, dytë janë masterin e kanë të kryer, e kanë të nësifikuar diplomën, të cilën e ka vërtetu vetë me procesin që në ka kësujnë brapa, por atë ditë kërë e ka bërë procesin, a im ka thirë në telefon, dhe atë ditë kërë e ka bërë kontrolën, i ka ly plus dokumentacionin e kandidatës për kryetarit të PBD-s. Unë atinja këmë thonë, atë shë e këmë thonë, e cëdhe është e vërtet, se i këmë thonë, ti ke ardhë kontrol të shregullt, dhe dokumentacionin për atë kontrol, shka ki ankesën e ki bo, për punën e kontrolës qeter, kur të vishë kontrol të regullt, apo nëse ki do një ankesë, normal se i që mundet, kur të janë kontrol për një veprim, tashme të lipën dokumentet dhe tjerve, po se ti duhës mu përgatit si institucion. Edhe e ka shku. Ditën kërë ka bërë procesin, më ka thirë në telefon, më ka thonë, drejtor, procesin e bon, apo a bon edhe që të dokumentet të arditës më mishu. Unë i këmë thonë se dokumentet të arditës, kur të vishë kontrol tjetërën, kur të bojsh atjere, ti japë. Se edhe me këtë punë mësë mirë fërti më arditën, se është arë koha asë gjedjeve, nuk i nevoj asë ti, po asë sunen këtë punë të politizojmë, se këtu nuk kemi për politikë, dhe, ej, drejtor, më falë, më ka thonë se, merë një parë. Është publikuar plëtsisht biseda? Jo, nuk asin. E kam byllë telefonin.
mas 5 minutave më ka thirrë. Drejtori më falë se apo tani as i ne. Edhe ka vazhdu incizimi i dytë, kjo shka ka dalë në opinion. Për fatë keqë, populata këtu që një pjesë e aktivistëve të APN-s, jo njerëz, jo profesional që nuk i dinë këto punë, se me vetë faktin që listë, në kryet listës kënë e kanë, une i kërkoj falje gjithë opinioni që i ka shqesu kjo me këtë video, në gjimnazë punohet, gjimnazë politik nuk ka, se nuk ka gjimnazë politik edhe se punohet, të regom lërshtimi fundin nga nga ministrisë, atë që ka thash më herët, që para dy ditëve në ka ardhëm lërsimi dhe imi lërsu me notë 3.4 i vetë një institucion i mesëm, pos shkollës miratosës, se nota maksimale është 4, pos shkollës miratosës fillim që është lërsu me 4, asë një shkollë tjetër në komunë Preshevës nuk është lërsu me notë si nota e gjimnazit. Edhe për këtë unë jam krenar dhe i falemderoj gjithë kolegve që ja kam për krakjen e tyre, se prej 85 votove në dërsa diku për drejtori i ka marë 83 vota. Dhe thot, vetëm se dy nuk kam votu për mu. Dhe për këtë, thash se dhe t'i kërkoj falje, për këtë shqesim. Dhe unë do të vazhdoj punën, pak unë i farë, preokupimi me deklarata të cilat jam i bindu si gjithi, do të mirë për jore. Cilat janë hapat e më të tjeshëm nga na ju? Hapat unë sot isha në prokurori, në gjyq, e kom dhonë denoncimin tim, dhe presë që kodi penal në 1923, të respektohet, i cili thot se personi i autorizuar, i punësuar, nuk u zonë të bëjë incizim dhe atë të japë pa pëlqimin e pjesëmarrësit në atë diskutim të japë në opinion. Kjo ka ndodhë, edhe normal dhe të lipi gjitha dëmet për shqetësim që mu kam bërë në përmjet mu dhe familjes time, në përmjet mesajëve tjerë të cilët i kanë shkruajtur njerëz të pandërgjeshëm. Drejtori Nader Sadiku nuk ka hezituar të publikoj edhe para kamerave tona dokumentet ligjore që posedon si drejtor për punëtore që ka kjo institucion arsimor edhe se asgjë kunde ligjit nuk veprohet në këtë shkoll, por se inspektorin e fjalë ka insistuar në çdo form të ketë një pretekst e sidomos pretekst për personin që është theksuar gjatë përgjimit telefonik.